Dren, aki fobi? Ja, ja, što në këndën janë... Që janë njësi me drinin, që? Aha. Gjek që ata... Po vesh me shti dorën ku ti, di shka më kohë, në ta vetë... Po kohë t'gizmet! Po kohë t'gizmet! Kohë t'gizmet, drinin kena me shti... Ajde, Dren, ajde... Drinin kena me shti ku ti! Ja, një, one, një... Dukush pik... kolegeve... A dy dur? Po... Një dora, ne një dorë t'nej? Po... Ajde, vlera edhe dhe... Vlera, dorën e majt, ti dorën e djath. A qohemi na tjerë dhe këshyrim qa ka dhe ja u bojmë halua ma të mamën se që është? Drim, se po del që këna i tjerë kjo, si qëto ma me i kësa i kutije? Qëto duni me najt që mës me pa? Dhe më thonë, rrini shumë afer. Rrini shumë afer me najt, Vlera. Oja, Denin, mirë. Përni me a. Përni me a. Hajde, hajde, mirë. Aja të! Qako? Dila me! Mos të tronditni! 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 Nuk pa kuptim që është i vogël! Hajde, tre... A vitë, o, a vitë a që kanë zoba i vogël, po... U ka një si durë të pasha sotës! Hajde, hajde, gjithë të! Ama dorën që të nere, që qabone, dera ku ka, dora e mlerës, sigur, 100%. Zida i me përfëndiptare dora e mlerës. Ape prekja ju! Elshone, kur ju thëmë në elshone lirisht, elshone dorën mlerës. Recet! Ajde vlerë prekja, prekja. A kene qëtë për një me asë? Hej, hej, ku e për naj? Ajde, Dora! Më falj, po pasha zonin, nuk ka ka psiklet, misterë, dyqysh! Misterë, të vërtet. A përshë sa është një vjetë? Vesh shpejt, ajde, vesh shpejt. Po më nejtë poshtë, dorën vetë. Poshtë. A është rezikë për nëjtë? Jo. I... Qyre, a përshë, a ju ka është të të pojnë to? Jo, jo, jo. Gja, Lira, vetë po të sigurë që jashtë që dje nuk është. Smëti. Are qeda, njo. Lira, i të kojta? Jo, pe i lotëve, lotë po më shkojnë. Po, da, po, i të kojtë, pe i lotëve. Adinin, adinin, dure qela, mjollë taj. Po, shtë në kapë ta, diqka, sikur mish, a është mish najsan? Mish, mish vici. Êshtë? Kind of. Është diçka, si kanibal që jemi është të vërtit. Po, është mish. Ka mish, po? Mish pule. Mish vici se është qak. Është diçka që duni me gjithë. Po, kur të prak me brenin, tani. Është mish. Jo. Jo, kargalec. Qysh është ni? Mish pule, kargalec. Gjithja. Hajde, gjithë. Breke, breke, nxerë e jashtë. Hajde, kape. Kape? Sto aqui primeiro. E qam qaqinë! Ajo, alo e gjallus! Falej! Ku se trita si qështë, a? Me nxerre qëfar mishë! A, është mishë! Nxerre dhe drin! Ska është, jo? Mushkni! Mushkni, pa. E, falj një se nashta e mërë po për një, me shumë pëzdi. A u gërdita? Shumë. A u tute? Edhe u tuta edhe i gërdita. Në gërdita. Jo, u gërdita shumë. Ishala nesër së më dali nesët. Ajte përshkoj me njerë të loja tjetër që quhet vizatopa.